Trupat britanike u stërvitën në Sazan kundër armëve kimike që kishtë në përdorim u shtëria siriane për një surin të mundëshëm për rëzimin e Asad si pas një investigimi të Daily Mail, 30 ushtarak të Royal Marines të trupave britanike u elmuan nga gazi mustard gjatë pushtimit një mëdhetorës të ishullit të fortifikuar të Sazanit. Ushtarakët e të nga gazi helmues prodhim rus, patë nevojë urgjente për ndimje eksore. Daily Mail citon një prej marinsave që djemë kanë qënë në agoni, lëkura në duart e tyre dhe në kra, shkoesh të ndriqme dhe e kuqe. Teknologjia ushtarake dhe eksperimentet me gazi helmues janë zhvilluar në ishullën e Sazanit nga shkenstarët rusë, kur nisi fortifikimi i ishullit në periudën që Shqipria ishte antare bloku të ushtarak të Varshavës. Verën e vitit të kaluar, marinsat britanik ndërmorë një stërvite të përbashkët me forcët e armatosurat të Shqipëris, duke ushtruar ushtrime si pushtimi i ishullit të Sazanit, si dhe marja disa bazave ushtarake, si ajo në biz të martaneshit. Daily Mail citon një zëdhenës ushtarak britanik, kur thot se pati një jetim për shkakun e siptomat të helmimit gjatë ushtrimit, për marrën e fortifikimit të ishullit dhe se rezultoj që shkaku të mosisht e gazi mustard apo lën tjetër helmuese ushtarake, por një lojbime që rritet në ishull. Gjithësësi, Ishulli ka qeni banuar për më shumë se 30 vite dhe nuk është raportuar ndë njëherë për situatë masive helmimesh nga bimësia. Në verën e vidit të kaluar, mediat britanike publikuan lajme se këto trupa për përgatit për të ndërhyrë ushtarakisht në Siri, por zhvillimet politike dhe mungese e maresë mështetisë politike për realizimin e operacioneve ushtarake, bëri që të mos kishtet të tila ndërhyrje në dhëndin e përshirë nga luftat civile.